Vilsa? Vet du vad som har sig på Ljubblicka här nere på Storstorstad som tjuta in den knappen i Sa kem drejta në 95% shqiptarve s'kan drejta, sa kam 5% e sërbe. A për kuptem? Do të thëtë në mohua të drejta, do të thëtë që shpothojnë këta, heqi tabelat, heqi për e kësës e njëtit sërbiset të ta pranu. Të tërë tema së faktë. Ja, vazhë do vërdo, e që ashtu, me dhani kokë, shukin. Ma të jo plëcësh në shukin. Që, mu në pjallu fjallën. Ja, fjallën, se jëmë rras, jëmë rras, a të gjiru ja. Zgjerove kamerë, o t'jollë politikë! Qo? 64, 74 të kater! Hajde, hajde dhe një që ne! Se e një shumë për atë qitë gazetë me nasë! Se drejtë atë gazetori, më pak më kërë më pizë! Sfarë drejtë, shalë! Jelë më shumë, i kohë e t'i kohë!